tipër. Po, por duket se ndryshime kushtetuese rën... ku duhet jetë edhe opozita ka një ngërç. Ndryshimet kushtetuese janë një obligim që ne duhet të bëjmë, që të realizojmë, edhe ajo është obligim që është marrë nga kjo marrëveshje në protokolin e fundit të nënshkruar me BE. Edhe kuptohet se opozita momentalisht thotë se a flasim për opozitën maqedonase, me që nuk ka dilema nga opozita shqiptare, dy parti tjera opozitare shqiptare, të cilët edhe pse nuk janë pjesë e qeverisë tanë do për krahin. Edhe ndryshimi kushtetues nuk është aq dramatik sa që mundohet të opozita të tregojë, për shkak se Maqedonia është qytet multikulturor, multikonfesional dhe multietnik. Edhe kyçja jo vetëm e bullgarëve, por edhe kroatëve, edhe malazezëve në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut si minoritet, nuk e shoh si problem aq të madh nëse bëjmë ndonjë komparacion, shembull kur me që ne ndryshuam edhe emrin e shtetit në kuptim në këtë proces. Unë besoj se opozita se tashmë nëse opozita se përkrah ndryshimet kushtetuese, faktikisht nesër nuk mundemi të akuzojmë askënd tjetër se na blokon përveç vetvetes. E kuptoj. Edhe besoj se opozita do të i kaloj ato floskulat patriotike, politike, jo të mbrojmë ku të diqa, dhe do kuptoj se ky hap është i rëndësishëm dhe ky hap Maqedoninë e Veriut do e çojë drejt antarësimit të fuqiplot në Bashkimin Evropian.